Tash çaj tash atë se unë puna nervoz pse më morën në dinë. Pra e kam dope, po shumë buri mirë. Zotri Tuna ju ka rekomandu juve që për mos me çurasin në IPK me përfundu me një tiket në mënyrë që... Kapiteni Prek Tunaj dhe nën koloneli Nexhat Gutic nga Policia e Kosovës janë suspenduar nga puna pas dyshimeve të ngritura për lirimin e biznesmenit Sale Devolli. Devolli ishte shoqëruar në stacionin e policisë së Pes me datë 28 maj 2025, ndërsa prorët e policisë dyshohet që e liruan atë pa një vendim të prokurorit. Sipas të dhënave të policisë të siguruara nga Kallzo.com me datë 28 maj 2025, Sale Devolli ishte ndaluar rreth orës 14:35 në rrugën Shpejtim Bojko në Pej. Atij u shqiptua një kundërvajtje për sulm verbal ndaj zyrtarëve policor pasi që pretendohet se Sale Devolli kërcënoi e ofendoi policët. Kallzo.com ka realizuar një bisedë me Sale Devollin që shpjegon ngjarjen e 28 majit 2025. Devolli pranon se u arrestua, u lirua që të kryej disa shërbime familjare dhe më pas u kthye në stacion, ku i u shqiptua kundërvajtja. Madje i njëjti pretendon se kapiteni Tum Prekaj i kishte rekomanduar që rastin e ballafaqimit me zyrtar policor, Sale Devolli mos ta trajtojë më tutje sepse rasti i tij do mbyllet vetëm me një kundërvajtje. Në bisedën me Kallzo.com, Sale Devolli jep versionin e tij. E kemi marrë një lloj raporti në lidhje me një situatë që është kriju me datë 28 maj 2025. Lidhje me një, nëse nuk gaboj, ka qenë një gjop, një kundërvajtje që ju është shqiptu. Informacionet të cilët na kanë ardhur po thonë që fillimisht ju keni shku me një vend të ngjarjes, keni refuzuar me ju bind urdhrave të zyrtarëve policor, jeni shoqëruar në stacion policor e tek më pas disa orëve ju është shqiptu një kundërvajtje. E dashta më ju thirr për korektime ju pyet çka ka ndodhur, nëse mundesh me na tregu. Po, atë din sa shpërdant. Më thirrën nona që kam smut shumë e kam. Edhe tha gjithë që është marrë me në spital, se me të japet edhe me tension. Okay. Edhe kur dola një 50 metra për rrugës të marrë të një rrugë njësore që është pa fund. Do me thonë me fundash. Ndosh me shku deri nalt edhe me më këtë njëtja rrugë, s'ka rrugë dalje tjetër. Edhe kishë ndodhur një aksident. Momenti që kishë ndodhur aksidenti, pyeta ata dy, e keni thirrë policinë ta po. Edhe prita një 20 minuta, e thira dhe unë njerë policinë, dytën e thira policinë, tretën e thira policinë, tash e kom një urgjencë, është bllokuar rruga, 2 vetura kanë bën ndeshje, tash a keni mundësi me çuni patroll se tuna gjithçysh në shku deri në spital. Edhe pas një orë 20 minutave erdhën policia. Momentin që erdhën, edhe unë si tha pse jeni vanusa, atë kanë punë të veta, edhe tha zotnis që kjo veturë që është ilegalisht parkuar, tash e ka po aksidentin, po pa garancia, jo. Ky veturë është i kolegës ju. Çdo ditë po kem problem me njëjtin person me njëjtin veturë. A ki mundësi me lutat policin me thonë me largu veturën? Se kërë po kalon këto kamionat e mëdha që ka ndërtimin me bagera, me ksele, po duna 1 orë 2 me prit derisa të gjejnë policin ku është e marrë me ek veturën. Edhe tash po të lus tash ako mundësi tash, ai policia tash shkon polici lajmërorasin, tash po ti je në uniformë, ti je polic, tash edhe drejta jam me lajmërut e ti, uniformën e parë. Jo tha prap tash shkon polici. I thash në rregull tash, a keni mundësi vish pak më largu, tash ta fotografoj kerën e tire i pëkën. Edhe ta këshyri çka po bëhet. Unë stash me shqiptu denim ati, as ku gjëvish lajmëro le ta hek. Tash ata është ta këshyri ma pidenoni edhe këta. Mas iniciatori ndeshjes ka qenë ai se ka bllokuar rrugën për me kalu ato pyet vetura tjetër ka dalë dhe kanë bërë 2 kerë ndeshje. Pa fajt asnjënit. Edhe kur e fotografova hypan kerë tha ami dokumentat, polici. 2 policë rën 3. Tash apo shka me t'jep dokumentat, tha me ta shkruani tiketë. Se shqyr mos t'jep dokumentat me shkuti mu tiketë, ashtë triarë në policinë e tira. Tha ti po refuzon. Tash o çaj që aty ka fajt tash. As ti s'ki faj as unë s'kom faj. Çaj polici. Tash se për çdo ditë tash ato ranxit e loshe. A i zotri Devolli qatë zyrtar policor për cilin ju jeni drejtu? Po, ju i drejtova ati në veturën që kalon. Në rregull. Tash çaj tash atin se unë puna nervoz, pse me marrën e dinem. Jo ta i arrestum. Tash nuk ka problem, tash mu arreston mi, tash po në do marrë masa. Edhe në moment që shkum aty edhe më kërcënune, aty në këta tërsi të rritë. Fjallë, banale, sam, tash nuk ka problem, tani erdhen, unë e lypa kudistarë, po është kryesori në ndrimit. Tash ako mundësi me ta dhe e spjegova situatë, ata e kuptuan se ka edhe një policë
se këta trit çdo herë kanë kërni polis më të vjetër me veti. Atë moment që tash të më mshituaj tek jo s'ka faj ky. Edhe kur mblidhen se keni shku në stacion policor. Cili zyrtar policor më i vjetër ose komandant ose kushdo që ju ka përcjellë? Do me thonë pas një 10 minutave, pas që unë e kom kërku, faktikisht unë edhe avokatin e kom njëftu, avokatin s'ma kanë lënë me im randa. Edhe një 10-15 minuta sorë kërkush, që ata 5-6 veta 3 që kanë qenë, fillishin dëshën e në tu, tash pas parin unë ju s'kini identifiku mua. Tash unë jam Sali Devolli, se normal që duhet me tregu kush je. Një polis të që ka lidhe kush je ti. Tash o zotni, jo letë njëftim s'keni marrë, dokumenta s'keni marrë, nuk po dini me keni punat mënyrën musil që shmusila, që është normal që duhet me t'identifiku momentin që t'alon ose t'arreston, duhet me ditë kone keni marrë. Është 15 minuta të që s'pëtini kone keni arrestu. Jo për diçka të madhe, po mu prezentu. Thash avokatit, tash ato prit para restrikcionit lutën pa avokat s'flas, edhe duhet marrë dikush kush është shefi ndërimit, shefi ju, thash me bisedu me ta. Atërë një është reshtera, zdi, të gjerë, preka mdopet, po shumë buri mirë, edhe erdha ty e spjegova situatën, po the jam djeni, tash të kom nonën, tash vishë nduna me që deri spital tani, tash shkoj që në spital, i pa infuzion ato të punë që është për 1-2 orë, po ktheva, tha duhet me ta shqiptu dënimi. Edhe unë i thash tash me duna me njëftu, tash edhe standardet, po dhe i pëtën, tash edhe mu ka bo një pa drejt, tha ka mundësi ta me një dënim e kalu edhe ati mas me bot madhe atë punë, edhe në edhe do polis tjera aty. Edhe nuk të është ta më marë se vinë 2-3 janë me shku një për këm Prishtinë, është me shku standarde edhe punë të kur gjë, ata mundën me denu qaj denojnë 10%. Zotri Tuna ju ka rekomandu juve që për mos me qurasin në IPK me përfundu me një tiket në njërë që mos me... Po, jo, ta kry me që ka gjo, ta le... Tonë kënë, edhe polis tjenë, jo, edhe polis tri kënë, aty ta këta tri, ta e pongutën, edhe një me munë nuk të është ta me asi. Zotri Devolli, në këtë rast është përmende dhe zotrin e gjatë Gutiqe në koloninë? Jo, në gjati vetëm ka hi, do me thonë momentin që jam arrestu, pas një 5-6 minuta vishu hi edhe o dalë, kur gjëq. Intervist mund ka bo një 3 polis tjerë, 3 me prezencë prekës, preka. Do me thonë, kur ko marru një, kur ju intervistu, aj nuk ka qenë zure. Mundën me konfirmu dhe tonë atje, mundin edhe një farë që ka qenë lider i këtënve trive, aj mas mirë të tregon situatën që aj ta pa drejt është bo, po tash si kolega i s'ka mujt me intervenu. E qartë, po menoj pranën se ju e qartë njëra qysh po e shpegoni jo, në dashta me marë që sepse në tiketën e trafikut cilën e kemi arrit edhe një me siguru, përndet edhe fakti se ju keni drejtu zyrtarëve policor, i keni kërsnu dhe i keni bosën verbal me një farë forme edhe prandaj... Jo, unë e veç i thash që kaluam veturën që aty. A përtan që pi blokojsh dhe dit. Ora ka ndodhë kjo, zëtre? Edhe kur juve ju ka shqiptu tiketa? Do me thonë, unë 1 orë 20 minuta kom det nënde diçka më duket ka qenë koha, edhe 1 orë 20 minuta kom pritë se kom shyshë satën. I kom bo dhe fotat, ndash mu i me t'i dërgu, edhe ndesha kur o bo edhe veturat që ka qenë të ngjes, me tabela, me krejt. Unë jam që ditë që ata s'myshin me marë masa puna, jurë kolegë puna, nuk i thash dhe no, as vishtu është lutë, thash me hek herin, ju shkon policile e mo, po e qka jeti? Nëse ki vesh uniformën, a je polic, po, ti je polici në vend gjarës, unë ty po të lejmë që qëky, a pishe që ka bo, shko ku i ndeshë se qëky, po, është parkimi legal, po, se s'po merë masa. Ju shkon policirë lejmë rastin. E qartë. Adelina shumë propalidhe, ka tritë, s'po di, peja, kësacionin ndërmatëqit në pejë, po më dhe në Kosovë. Policia në Pejë nuk ka ofruar përgjigje në lidhje me rastin, ndërsa suspendimet e kapitenit dhe nën kolonelit në Pejë ardhen pas hetimit të Inspektoratit Policor të Kosovës.